パリタンとね、とアヨシムグレガビネクトシゴシシャシャジャナティアラタンカトシステムシまたプルキョキョキョタキワンシュンギシュワチシシアタカンバンカカンドルテクラビネタシャディゲンイメシマニュカシュコンシステンテニュカシュボンメネトトシゴルアシュボンメファンメネトシケルシコエドメベドンサプルメインポルニアンディアレクトリケトリンエアノフタマゴンポルコトエンキサジャナセリオセプリティピケルテキエニnjë ide më të qartë se çka është në fund shkencë e Jezusit. Këto gjëra të cilat do mbrojë ka bënë në linguistik. Janë gjëra më shumë të tjera. E këto nuk mund të ishte vaj pa pas një dije të hollë e fail të linguistikës përgjësi. Dhe gjuha me domës nuk banë për rezultatë. Gjuha më përparë banë për popullë. Disa herë si i teke popullë. Por nuk është punë teke ajo, është punë në më thanë që janë disa lisë fiziologike, disa herë që nërhyjnë një farqasit, e sot mund të shtojnë të në lisë fiziologike dhe të zbulinë dhe teknologike, cilat diktojnë disa herë nërshime në gjumë. Po, do me thanë, nuk janë, si kurse thashtë më përpara, nuk janë qashti se të mund si bahen për shkrimtarë, për gjuhtarë. Gjuhtarë në zjerin regullat për i gjumës, ashtu si gjuma egzistan. Ndiku, anejna mund bahen si një parë reparimit hogër, si kur temi një shpi si prishet pak edhe i nehet pak alë që i këtu e këtu, pak qimento aty në anej, ato gjana mund bahen për gjuhtarë, po gjuhat do me thanë, nuk bahen për gjuhtarë, bahen për popullë. Këtë mesë roli i do mërru ashtë madhore, nëse aji ka studiuzumën si flitër, edhe ka dalin me disa studime si ka jo që pose përmenë më të parë. Si kurse thashe dhe më përpara, do mërru ashtë poet, gjyhtar ose gjyhtar poet. Si poet, aji sigurisht ashtë një nërmat më lajtë të gjithësit që. Po kjo para shumë pijet. Edhe dijet aq mirë, sa që edhe vetë stalinistat e Tiranës kanë qenë detyru për me përfshni atë në letërsinë shqipe dhe me bëhë homazhe për më atë për si kurse në gjutë më përpara të Moroshit. Po, qka unë dhe ishta për me shtu këtu në këtë mes, ashtë disha tjetër. Ashtë fakti se aji ka qenë një poetë shumë i kursyrë, ka shkru pak me i fjallë, shumë pak në përdetër. Ato gjanë që aji ka shkru përmendën për i emosinë rrëshit, ka shkru Juve një ilja, ka shkru dy poema në vargjën, sonete, timurime, Skodra në Lisus, një poem Liria, e nëjë zonë tjetër, po jo shumë me fjale, dhe më thonë ajo prodhimi letrar, poetik themi ma mirë, jo letrar, prodhimi letrar, i ti do në reutë, ashte i imt, nuk mund krazohet me peshen e fishën e përshaj. Po, një pikë pamje, si kurse i dini, cilësia dhe sasia nuk shkojmë bashkë për mirë. Edhe kur na jemi përpara një fytyre si kurse ajo e Domnërëut, i cili ka qenë një gjuhtar, e gjuhtar duhet që të kenë precizion, duhet që të respektojmë atë që ata mendojnë që është e vërteta. Ahere fillon njeri unë mendon që mos nështa kjo imësi në shkrimet e tia ka të bajnë me një nërgjegje, me një vetëdije të fort shkenstari për me eliminume ato gjanat që nuk janë të mira. E mos ashtë nështë rasti i një poeti i cili ka atë dëshiren e përsosunis. Si kurse e dina ka disa poetë që ka shkru shumë pak. E me gjitha te janë nëmërru si në poetët më të mëllaj që kanë egzistu.
Merë një përshemull, sa për me vëmë disa shemull, në Francë, poetin Baudelaire, po poetin Mallarmé. Atë tonë prodhimit e të tyre letra është një volum, një model. Cilësia është edhe si ka rëndësi në poezi. E duhet me thonë se si elaborus i cilësis, do ndërëu vjen prapë në rëndën e parë. U përmenë këtu se ajo virsha liria është filluar 1901, e ma vonë ka edhe një tjetër datë, 1911. Në më thonë, aj ka shku të e punu, të e për të punu, atë vjersh, për një kohë të e për të qatë. U përmenë gjithashtu si një për i tjene poemeve të fundi si ka shkru, Skodra, nuk ashtë të përfunume. Nuk ashtë të përfunume. Aj ka pas relativisht një jetë gjatë, ka pas mjaft kohë dhe më thënë si ta përfunonte diçka, si kështë përdore, për nuk e ka përfunon, pëse nuk e ka përfunon.